Każdą kulmi spritjeve. Në Viva Fresh Store. Bullën 100 gram, 1,79, peshko sliq, 3,19, shumë është mlekovita, 89 cent, djathë 100 gram, 3,99, vejs 30 sop, 2,29, makarona italiano, 65 cent, pashtip pullet, 69 cent, kafe turke, 2,99, chips, 85 cent, deodorant, 2,29, tableta për elarse, 110 sop, 10,75, pi energjike, 29 cent, ventilator, 9,99, kositës e bari, 22 euro, trenjenka për vajzat, 8,99, majisa për femra, vetëm 2,99. Përfito më tepër.